Kjo një për popull shqiptar të Kosovës, sidomos për ata të bashkësisë islam për shembull, për festë muslimane, nuk ka nevojë me shku në Qabe. Qabën e ka në Dukaqin, e ka në Drenic, ku do të shkon të vorët e dëshmorët kombit, nuk ka nevojë me shku në Qabe. Ma nevojë është me ardhur në stadium të luftës, që i kanë kontribuar ditë më të vështira të Kosovës, që i kanë dorë gjatë këtij vendi, këtu mos më ardhmë nuk bën. Këto nuk duhet të marru me breza, sa të harrohen më shumë këto, më keq për ne. Është e rëndësishme kjo ditë se këtu vinë njerëz, vinë fëmijë dëshmorë, vinë familjarë që i kanë të humbur të vramë, vinë njerëz që kanë marrë djemë të hasretit, ka njerëz 7 motra një vëllash të vranë në luftë të Kosovës. E këto sene është shumë e rëndësishme për ne, nuk ka festë më të madhe për popullin e Kosovës. Është shumë e mirë mos më harro. 27 vite unë i kom djalin e miq të vramë, një kom në Ravec, djalin e miq, Limon Destan Gegën e kom vramë në Ravec. Skënder Shaban Gegën e kom vramë, Uklushin, Kojshi, Vardorjen vramë djerë. E kem komandantin Shkelzen Radini që nuk lehen masi djali. Janë vllavi tina, janë familjarë që janë vramë me shumë njerëz. Tash vetë ta shym Likoşan për shembull në Drenic, në Prekaz sa janë vramë. Po këtu luftën e kanë gjetë. Njerëz të fortë i kanë dorë që kishin bërë mazi se në Prekaz të Adem Jashari. Po njerëz të fortë tramushi me ushtarë të që kesë me djemë, me vllazën e me shokë të mirë, ka kontribuar në një luftë është e pa barabartë që konë me popullin e Kosovës, veç ta djemë kishin marrë, që kush mojtë se kishtu. Se kështu do me thonë që për neve nuk ka festë më të rëndësishme. Është 5-6 morsi në 24, morsi dita e ushtrisë Kosovës, nuk ka ditë më të mirë që përputhet edhe me ramin e natës me 24, njëjtin po një vit më vonë, janë shumë të rëndësishme lavdit gjithë dëshmorëve të kombit, e njerëzve lavdi edhe ata që janë gjallë që kanë çuar luftë, inshallah kur Zoti si hub. Këtu ne jemi privilegjuar sa herë që vi këtu dhe bëj vizita homazhe. Vendi shejt, jo vetëm për mu, po për krejt popullin e Kosovës, Prekazi edhe Glogjani. Po mëndoj mu zgjatë ma shumë. Ne jem shumë krenar që vizitoj këto varreza dëshmorë. Për politikanë s'kom çka me fol, ata që nuk e njën veten shqiptar, ata mundën me devijuar kur do herë. Ai që e njën veten shqiptar, kjo është vendi shajt për gjithë shqiptarët. Ata e din vetë, s'kom qka ju jep mesazh ma ashtu. Dita sashme është e rëndësishme për këtë Kosovën, sidomos për Dukaqinin. Se këtu është bo faktikisht një rezistencë madhe, kanë dhënë jetën shumë dëshmor për Kosovën, që populli të armët jetë i lirë, të jetë është që duhet. Dukaqinit ja kemë me borë që tërë Kosova, me luftën që është bërë 98-99, që është ditë e shajtë jo vetëm për Dukaqinin, por për tërë Kosovën. Dëshmorët e Glogjanit, në Glogjaran për liri, trimat e fort me zemër fluri, për tokën tonë nuk undalen, jetën e tyre për ne e falen,